Ilir Meta është i pari presidenti i Republikës së Shqipërisë që udhëhesh një protest kundër qeverisë. Sot në orën 17, kreu i shtetit do të jetë në krye të tubimit për mbrojtjen e kushtetutës dhe Republikës, që përbëjnë edhe motivin pse Ilir Meta ka thirrur qytetarët në protest. Në mëngjes, presidenti ka shfrytzuar rrjetet sociale për të bërë apelin e fundit për pjesëmarrjen në manifestim. Kreu i shtetit ka hequr paralele mes protestës së sotme e beslidhjes së Lezhës, duke bërë thirrje për një beslidhje të re, përballë rrezikut nga qeveria, që ai e cilson sekt mafioz, pa fe, pa familje, pa dhe, që ka marrë peng të ardhmen e çdo shqiptari. Manifestimi presidencial është menduar të zgjasë 2 orë, e organizatorët janë kujdesur të lajmërojnë protestuesit të mbajnë në duar flamuj kuqezie mimoza. Pjesë e këtij tubimi do të jenë të gjithë liderët e opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ish kryetari Berisha, kryetari i LSI-së Kryemadhi e të gjithë krerët e partive të tjera aleate. Kjo është hera e parë në 30 vite që Partia Demokratike nuk është udhëheqësia e protestave kundër qeverisë, por thjesht mbështetësia e një nisme që është marrë nga tjetër kush. Për më tepër, kjo është hera e parë që Partia Demokratike dhe Ilir Meta janë bashkë në një protest. Mësohet se gjatë tubimit do të flasë presidenti i Republikës Ilir Meta e figurat shoqërisë civile. Momenti kulmori i protestës pritet të jetë firmosja e një dekreti nga ana e Ilir Metës para qytetarëve. Presidenca është kujdesur që të mos dalin informacione se çfarë dekreti do të firmos kreu i shtetit, por një nga dekretet që Ilir Meta duhet firmos këtë javë është ai për rrëzimin e ndryshimeve në ligjin për gjykatën kushtetuese.